Kombëtarja shqiptare po vjen përgatitjet në Barcelonë në kuadër të dy miqësorëve, ndaj Spanjës dhe Gjorgjisë. Përveç mungesave të Mihajt dhe Bajramit, së fundmi ka shfaqur shqetësime dhe gjendja e mesfushorit Amir Abrashi. 31-vjeçari ka marrë një goditje në ndeshjen e fundit me klubin e tij në Zvicër dhe nuk dihet nëse do të jetë gati për ndeshjen e parë. Mesditën e kësaj të martë, dy lojtarët kuqezi, gardiani Elhan Kastrati dhe mbrojtësi Adrian Bajrami, dolën në një konferencë për shtyp, ku treguan ambicjet e tyre. Varet edhe nga kundërshtari, nëse ndeshim kundër Spanjës, normalisht që rezultati është pak më i vështirë për të arritur, por megjithatë ne do japim maksimumin që të marrim një rezultat pozitiv. Pastaj për sa i përket një kundërshtasi Gjorgjia, sipas mendimit tim, edhe rezultati është diçka shumë e rëndësishme. Jam shumë i lumtur të jem pjesë e kombëtarës. Shpresojmë të ndihem edhe më mirë, të ambientojmë sa më shpejt, edhe të arrim sa më shpejt të ndeshja. Ndeshja e parë miqësore për Kuqezinë është përballë Spanjës në 26 mars dhe 3 ditë më vonë presin Gjorgjinë në stadiumin kombëtar në Tiranë.